Io fletirana, poi apim lainet. Ishte 28 nëntori vitit 1938, 5 muaj përpara pushtimit të Shqipërisë nga Italia, kur thirrja Ju flet Tirana shënoi edhe transmetimin e parë të një radioje në gjuhën shqipe. Programet e para ishin të shkurtra dhe nuk i kalonin më shumë se 3 orë transmetimi. Ato realizoheshin në një zyrë të bashkisë dhe kryesisht kishin muzikë patriotike, popullore dhe krijime shqiptare që aso kohe regjistroheshin në pllakat e ralla të gramafonit. Ju flet Tirana. Parla Tirana. This is Radio Tirana. Por Radio Tirana do të bëhej shumë shpejt, zëri për një popull, por edhe një stacion për të cilin do t'i honin edhe këngë në gjuhë të huaj. Radio Tirana. Das ist der Tisch und das ist der Fenster. Meine Freundin Frieda hat eine neue. Ich gehe nach Tirana. Kjo është ndërtesa e Radio Tiranës, transmetimet e së cilës nisën një vit pasi jehoi thirrja Ju flet Radio Tirana. Kjo ndërtesë sot pas 90 vitesh, në inaugurimin e së cilës mori pjesë i mbreti Zog dhe mbretresha Geraldine, është lënë krejtësisht në harresë. Në janar i vitit 1946 shënon fillimin e programeve të Radio Tiranës, por ngjarja më e rëndësishme u shënua në vitin 1962, kur edhe u krijua Orkestra Simfonike e Radios. Qëllimi i saj ishte të siguronte dhe të mbulonte orë të tëra transmetimi të një muzike të mirë e kryesisht shqiptare. Pikërisht në këtë ambient nisi edhe festivali i parë i këngës shqiptare. Të gjithë kompozitorët nisën të vijen në lëvizje, por Radio Tirana vendosi që të transmetonte për publikun vetëm 48 këngë. Në vitet 70 Shqipëria bëi gati për festivalin e 11 të këngës, ndërsa Radio Tirana bëi gati për një program si anketa muzikore, që më vonë do transmetonte këngëtarë si Demis Roussos apo Beatles dhe shumë yje të tjerë të muzikës të huaj. Por kjo situatë nuk do të zgjaste shumë, pasi gjithë shtypja asaj kohe do duhej të fliste me propagandën e Partisë së Punës. Radio Tirana. Radio Tirana. Radio Tirana. Radio Tirana. Sot nuk do të rëfejmë historinë e degradimit të kësaj ndërteste, por një histori magjie dhe dashurie që vijon të na ofroj radio pas gjë në shkëmbim. Radioja mbetet e pazëvendësueshme. Është magji. Nuk është hera e parë që dëgjoj të përdoret kjo fjalë, por mendoj që është vërtet ashtu. Radio është një lloj magjie. Kur flet Tirana, Shqipëria flet. Unë e kam filluar punën në radio sa po kam mbaruar shkollën dhe e kam lënë kur dola në pension. Do të thonë, jam një njeri që kam punuar vazhdimisht vetëm në radio. Në Radio Tirana, sepse deri në vitin e emrit, thua emrin, pas së kjo. Unë quhem Samira Koleci. E kisha pasion, kisha provuar në Radio Shkodra, kur kam qenë fare e vogël. Kam recituar një vjerë diku në Kopërs, edhe që atëherë kisha thonë që unë po të bëhem, do punoj në radio, po, me inë poshjecë. Më duket si kur më kam marrë rastësia për dore, herë mbas here, në momente kritike dhe më ka çuar në atë rrugë që se kam menduar. Dëgjuat poemën Ju flet Tirana. Më tha lexo këto 2-3 batuta, lexova 2-3 batuta, pa e ditur se çfarë po bëja. Dhe kur dola jashtë radios, thash, ore, qa bërë, të gjithë ta njerës që kalojnë këtu më kanë dëgjuar mua, këta e dinë që jam unë i që kanë folur. Kam mbaruar fakultetin dhe jam bashkuar radios thjesht sepse më pëlqeu shumë profesori që ndo të na jepte praktikat radiofonike, që ka qenë Indjeri Agron Çobani. Kështu që prej atij e kam këtë gjë, edhe pasaj kur mbarova
I thash unë duhet vitë të punoj në radio, nuk përqen në gazetë. Hajde, tha i, edhe kështu që vajta dhe mbeta për jetë aty. U hap një konkurs në Radio Tirana dhe do fitonin, kemi qënë tre kolege që kemi fituar, unë, Rudina Logja dhe Katjusha Togace. Mbaj mund që kam konkuruar me një tema dhe dilema. Tema ishte, a duhet të pim gurët kër janë të mërësit të. Unë kam filluar të mendoj për radion, që kur kam filluar të dëgjoj radion, me të drejtën, ka qenë VOA, në atë kohë shumë e famshme, sepse radiot në Shqipëri ishin tipike, Radio Tirana në dëgjoja me shumë kënaqësi, ato radio dramatizimet, por kur erdi Voice of America, Europe, quaj në atë kohë, dhe ishte një shërbim FM dhe muzikor i zërit Amerikës, që sillte stilin dhe muzikën moderne amerikane. Unë kam qenë gjimnazist në atë kohë në Tiranë, dhe mbaj mend që edhe në klasë mbanim kufje të vogla për dëgjuar, sepse të premte dhe ishte hit parade-i. Dhe më pëlqente shumë kjo gjëja në radio. E kam filluar shkollën në Shtetet Bashkuara të Amerikës, jo për radio, jo për komunikim, por për biznes. Dhe kam bërë semestrin e parë, kam dalë shkëlqyshëm, por e urreva. Urreva kontabilitetin, ku dola shkëlqyshëm, e prapë urreva, etj. Dhe e pash që kjo ndoshta nuk ishte rruga për mua. Marrëdhënia ime me radion ka nisur në korrikun e vitit 97, në fakt, ka qenë një vit shumë i trisht, edhe pse nuk munda dot të bëj radio në vitin 97 për shkak të trezirave dhe të luftës së shqiptarëve që nuk e merrnin vesh kundër kujt luftonin. Megjithatë, u riktheva në 1998 në të parën radio të qytetit tim në Durrës në Perla, aty ku nisi rrugëtimi im. Kam qenë vetëm 16 vjeç, kam qenë në vitin e dytë gjimnaz. Shkoja në punë apo në shkollë me makinë në Amerikë, isha bërë një kaset, në atë kohë ishin kasetat, e cila midis këngëve kishte hapësira. Dhe kur ishim këto hapësira boshe, unë që isha në fakt shoferi, flisja, bëja dhe DJ-in. Mbaroi kjo këngë nga Michael Bolton, e tani do të gjejmë diçka dhe dija cila isha kënga pasuese, dhe si thua shpraktikoja, aq shumë e doja sa që sillesha si budall në makinë. Provojën e parë në Tiranë kam patur në radion Rash të gazetës shqiptare, dhe më pas me një katapultim në kampionatin botëror të asaj kohe në Top Albania, ku kam punuar për 5 vite e gjysmë, që në majin e vitit 2002 dhe në gushtin e vitit 2007. Fillimet e mia në radio kanë qenë, viti i parë ka qenë papages, ka qenë një radio e menaxhuar përmes një programi të NDI, dhe erdhën në takuan e më thanë, shiko, Blendi, nëse do të bësh, unë isha lektor në universitet, atë kohë thanë, nëse do të bësh emisionin e mëngjesit, eja bëje tek radio jonë, në 104.6 në atë kohë, dhe gjithë parat që do fitosh nga reklamat mund t'i mbash ti, se ne nuk kemi të t'japim. Natyrisht shtu në smora asë një reklam për atë vit, por për një vit resht, ne bëm radio, bashkë me Altinin dhe Blerinën kemi qenë aty, dhe u knaqëm. Gjdo mëgjes, papages, Enkel Demi ka qenë njëri që më sugjeroj, tha, dëgjoni këtë djalin sepse është interesant, edhe ka që ishte. E kam kuptuar që nuk bëj dot pa të, kur jam bindur se për radio nuk duhet të paguhem, por të paguaj. Ishte pasuri e madhe për ato familje që kishin një aparat radio në fillimit e para. Ishte vërtet pasuri. Në përmjet asaj merrnin kontakt me botën. Si që di e madhe, por unë kam lindu në fshat, në një fshat të Belenës. Kur u bë kooperativ bujësore fshati, morë një radio me vajguri. Fshatarët më lidhe eshin atjet e vatra e kulturës, se e ngrinde a i kishte, atje e ngrinde atë zëri fort, dhe a i zëri ushton të zëri Aki Belerit, ose i asaj Verazhejt e të tjerë që flisnin atje. Dhe thoshi, shkonin atje mbrapa dhe shikonin ku është ai që flet atje. Ku është ai njeriu që po flet atje mbrapa radios. Deri këtu shkonte, do më thënë, marrëdhënia jone me radio. Kohem në Austri për gjëru një film. Me Sajmir Kumbaro, regjizor. Një moment në duhet gjëroni brëndan metro. Për metro, duhet marrë një paradritë, duhet bajtër e paradritë. Qëtë një djallë që po zbrishtë një të huaj, Austrian, vëndalin, pite, anë minut pite. Me atë anglisht, gjermanisht, rusisht,
i thot ja kam po cilë nani moshët në mashi cilë, dhe kështu. Po, thaj, po, pa tjetër. Vazhdoj, e morëm, e pajtëm atën, e pa exagerim, një orë gjysë. Nuk tha gjysh, kërëndi, as i lave. Dhe në më kur i ku tha, fali, tha, po, se mora vesh nga jeni. I thamë në, ne jemi nga Shqipëria, nga Tirana. A, thaj, ta-ta-ta-ta-ti-ta-ta-ta. Kjo ishte sigla e emisionëve të Radio Tiranës për të huaj, për vëndet të huaja. Radio punonte dhe funksiononte mbi tre shtylla shumë të rëndësishme në atë kohë. Për të bërë informim, për të bërë edukim, për të bërë argëtim. Në ato kohëra ne nuk kishim dhe teknologji. Teknologji ishte shumë e vjetër. Ishte teknologji kinezër. Në disa pika kyçe të radios mund të kishte teknologji të huaj, po kjo ishte shumë e vjetër. Pas 92-shit ka qenë një radio e ndërtuar në bazën e lirisë së komunikimit, pra nuk kishin këto instanca e komitetit qendror, e partisë etj. Por ajo që është e rëndësishme për mua, unë jam kthyer sërish në radio pasi kam provuar dhe televizionin dhe vazhdoj të punoj akoma në radio, është që Radio Tirana ka ruajtur shëntrin e mikrofonit dhe profesionalizmi. Nga që i jepshim vetëm lajme, fillum sinkrona, e këshu e të gjitha. Një fjallë kaloi në një stat tjetër të përbër një radio. Më kanë pëlqyer shumë zërat, më kanë pëlqyer shumë zëri për shembull i Rezar Tareçit, më ka pëlqyer shumë Moza Picari në Radio Tirana, më pëlqente shumë Adi Krasta në Radio Tirana. Një nga komplimentat telefonike me që u futëm te zëri ka qenë lumja jo mam që t'ka bërë ty me këtë zë, po ajo ishte rasti praktikisht që koincidoi. Më shumë se sa zërat e tyre të cilët ishin ftues, më pëlqente programi i tyre, ka patur një program me letra nga dëgjuesit që i kisha një kuriozitet të papare, pa dëgjuar më përpara për të kuptuar marrëdhënien e besimit që kishin njerëzit me ca njerëz të panjohur, që sidoqoftë ishin drejtues të radios. Radioa kishte një mision shumë të madh, të cilin e kryu për mendimin tim e ka kryer, njerëzit e saj e kanë kryer me dinjitet. Ka të edukon shia radioa, duke pas vazhdimisht në kontakt radios, se radion mu të ndjekish ku donë, ma ke i në lëvizje, nuk ke i pëjimi që të ulesh dhe të shoj, jo. Radio të edukon shia, në Tiranë bësh dekada e majtë që është. Duke qërë se kjo dekada vazhdoj vit për vit, vit për vit, u eduku i shia të njerëzit. Radio që unë ndihmoj të menagjojmë është Big FM, është në 101.6 dhe transmiton rock. Transmiton muzikën rock sepse muzika rock mungon. Në Shqipëri ka shumë, po shumë tallava, shumë shije të këshia muzikore dhe publik i pa edukuar nga muzika. Kështu që unë ndoja me këmbgulje që muzika rock duhet të dëgjohet në Tiranë. Është turp për një kryeqytet si Tirana të mos ketë rock në valët e saj të radios. E kam parë atë dhe si një sfidë të shprehjes së mendimit. Në qoftë se në televizion dikush do merret me ty si atë ka dalë fije floku jashtë kontrollit, a je veshur bukur apo nuk je veshur bukur. Ati është marrëdhënia vetëm me zërin tënd, nëse ai është ftues apo jo, dhe me ligjëratën tënde, nëse ajo është e kuptueshme, e perceptueshme dhe familjare. Por radio është e vështirë. Është e vështirë nga sepse ka pak përfillje nga bizneset dhe gjithashtu shikohet nga shumë prej njerëzve që janë në gazetari si thjesht një mundësi drejt televizionit. Nuk e shohin radion si një karrierë që mund të zgjasë një jetë të tërë, por vetëm si një gurë ku ti shkel për të hedhur matan, e kjo është fatkeqësi. Shëjtria mikrofonit të radios më ka bërë që ta ndjej me shumë përgjithësi edhe shëjtrinë e mikrofonit edhe në punën në televizion. Tani prej pothuajse një viti jam rikthyer në Radio Tirana, bëj një emision kur themi të dua, të doja të ftoja të ri në emisionin kur themi të dua. Është i drejtë për drejtë, i kushtohet dashurisë. Dhe synimi është që të ndjek ose edhe të përcoj përsëri me të njëjtën përgjegjësi tek dëgjuesi që na ndjekin edhe se çfarë ndodh me dashurinë. Në mesnatën e të mërkurës, mezi pres të vi e mërkura tjetër në mbrëmje, për të shkuar në mikrofonin e Radio Tiranës, sidomos aty, për shkak se ka qenë radioja e parë nga
buroj dëshira për të marrë me radio, po edhe dëgjimi radios së parë. Unë atë kam dëgjuar për herë të parë në kohën kur jepte këngët e festivaleve, pastaj më vonë hit paradën e famshëm të premtes me muzikën italiane që dëgjonin prindrit e mi dhe vllai më i madh. Kështu që besoj që radioja nuk mund të jetë çështje mode. Bëhesh i vërtet me njerëzit, ky është Chelsea. E para do ta bësh me dashuri, ta bësh me qejf, me pasion. Dy janë gjërat që duhet keni parasysh ju të rinj. Dashuria, pa dashuri nuk bëhet asgjë dhe pasioni. Unë të dyja këto i kam pas shumë dhe prandaj kam bërë diçka në radio që besoj që kur e kujtoj ndjehem pak krenare. Unë besoj që nuk do të bëj radio ditën që do të më thonë ti nuk do bësh me radio. Të jetë kam bërë një zgjedhje shumë të mirë dhe shumë të duhur për veten time. Radio është një lloj magjie.